Hej, çuna! Hej, çuna, çuna, çuna! Erdhi koha me bo ekstremen, do haj mut. Iliri dhe tre persona që i zgjedh Iliri tani. Ilir, kujt i jep imunitet? Ah. Ja, pa Adit një. Okej. Konforti, eh? Ah, Fabiola dhe Sara. Okej, Adi, Fabiola dhe Sara janë imun së bashku me Ilirin. Të gjithë të tjerët në televotim. Votoni, votoni, votoni kë doni të shpëtoni. Gjithmonë në faqen voto.visionplus.tv. Mafioze, ajo mafioze. Trupin bom, zemra vogël pe Kosove. Mafioze, ajo mafioze. Jeshi. Edhe pse ishte pak kohë qëndrimi jot në fermë, na e përshkruaj pak si ishte eksperienca. Do. Okej. Jam shumë mirënjohëse që edhe pse për pak ditë unë arrita ta përjetoj këtë eksperiencë edhe kam njohur shumë njerëz që ndoshta i njihja thjesht nga ekrani dhe këtu bashkëvepruam dhe kemi kaluar shumë mirë. Edhe dhe pjesa e fermës, ndërveprimi me kafshët, sera e këto të tjerat, ishin shumë eksperiencë e veçantë për mua. Çfarë mendon se të penalizoi? Ndoshta fakti që kam qenë neutrale, pothuajse për mos thënë me gjithë fermerët kam pas marrëdhënie shumë të mirë dhe të qetë. Edhe mendoj që kjo mbase është dashur më tepër dinamik nga ana ime. Jemi pro, jemi pro kësaj gjëja. Shumë faleminderit. Ua, Mos e flisni me të tjerët, ju lutem. Është dilni tani me stil, merrni drejtimin për te vila. Te vila Thank keni you edhe so tualet much, nëse shumë, dëshironi. shumë faleminderit. Ah, E kishim të lute, nevojshme. Ju presim çunat për një Oh, masazh me zi po të pres të kënaqur shikoj të live që do ndodhi sonte me këtë gjë. Ciao! Durrës së Ferma Vip 3. Dy fermer të rinj. Dolën direkt pa takuar askënd dhe pa i thënë asgjë asnjërit. Po drejtohen tani tek vila, të shohim se si Futa kot. do t'i prej. Po këto bëjnë Kush thoni se janë fermerët e rinj? Kush mendoni? Shife, shife, shife bajgën. Ato du me bë spektakël këto ato. Dëgjo, dy yllat këtu, shumë faleminderit, po kemi dhe si uri për para masazhit s'bohet më ti se ti Kemi ëndur darkë. Shky Gimbo? Neve Po mirë, 5 minuta dhe pastaj e sa për Po jo, prit tash, të zhvishem, ka mundësi vetëm të zhvishem? Kush janë këto? Jo, jo, shkoj vetëm të shplahem 2 minuta, durët, se e kam dhe Kush janë durët. këto? Edhe.